Të ndërruar shikues, do të shkojmë në një deklaratë për mediat nga presidenti Meta, nga sheshi Skënderbej. Për të nismë të shkëlqyer, për të zhvilluar të maraton në dy ditëshe për mes rrugës Arbrit, që kalon për mes maleve të mërkullueshme të Dildrës dhe atyre maleve që u ka të nduar në aqë pasion dhe adhe dashuri, Aziz Ndreu, Qerim Sula, e shumë personalitetet kulturës librane dhe shqiptare, dhe shumë e rëndësishme që edhe në këtë kohë pandemie, duke respektuar rregullat e distancimit fizik, jepen mesazhe të tilla, qëndrueshmërie, force, rezistence, dhe ky mendoj që është mesazhi më i mirë që jepet shoqërisë tonë. Pyetja më falë, kush ishte? Pyetja ishte komenti juaj rreth propozimit kryetarit të PD-s Basha për hapjen e listave dhe më pas refuzimin e kryeministit Rama. Sipaj, nuk e besoj që të jetë refuzuar një propozim i tillë si ky që ka bërë zoti Basha nga ana e kryeministit Rama. Nuk e besoj të jetë një lajm i vërtetë, do të jetë fake news. Ne nuk kemi ardhur për fake news, zoti president. Të lutem. Po të lutem. Kështu që përshëndes të akt të përgjeshëm dhe historik të kryetarit të Partisë Demokratike dhe të Opozitës së Bashkuar për të dhënë dakordsinë e tij për hapjen 100% të listave të kandidatëve për deputet për qytetarët shqiptar në mënyrë që deputetët tashëm të jenë pronë e qytetarëve të Shqipërisë dhe jo zarat kryetarëve të partisë që ngrenë kartonë duke dhënuar kushtetutën ligjin, interesi kombëtar dhe interesin publik dhe i nxis palët që sa më shpejt të punojnë deri në 30 korrik, deri në 31 korrik, në një gusht, në 5 gusht, në 10 gusht, bashkë me ekspertët më të mirë të Odirit, bashkë me ekspertët e Bashkimit Evropian për të gjetur format dhe mënyrat më të mira të funksionimit të listave 100% të hapura në mënyrë që në Shqipëri të rivendoset parlamentarizmi i cili është goditur aq rënd që nga viti 2008. Edhe në këtë mënyrë zoti Basha tregon jo vetëm leadership dhe përgjegjshmëri dhe respekt për qytetarët shqiptar, por edhe shlyen një gabim të partisë demokratike që votoj atëre për mbylljen e listave për çdo lloj arsye. Jepet frymari demokracisë, jepet mundësia qytetarëve të Shqipërisë të kenë parlamentin e tyre, të kenë përfaqësuesit e tyre dhe kjo është gjë shumë pozitive. Faleminderit. Miru pafshim, kaloni mirë.